Bearti bëhet pishman, kërkon të kthehet me Tean. Vetëm pak javë më parë përhap lajmi se Tea dhe Bearti I ka dhënë fund lidhjes së tyre të dashurisë. Dyshimet lindën pasi fshin çdo foto me njëri tjetrin në rrjetet sociale, si dhe nuk kishin më mish me njëri tjetrin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Më pas ishte djali nga Kosova që e konfirmoi lajmin për ndarjen nga Tea. Gjatë kësaj periudhe, ish konkurrenti ka qenë mjaft aktiv në rrjetet sociale, ku duket se I dërgon mesazhe të nënkuptuara ish partneres së tij Teas. Së fundmi, ai ka postuar në Insta Story të tij një video të realizuar nga një faqe fanstash e quajtur Beart Tea. Nuk dihet nëse kjo është një përzgjedhje e rastishme apo një sinjal I drejtpërdrejtë për Tean.